Ishte reagimi familjarëve i pesërojëve bregdetare të dyshuar se ndihmuan të largohet skafisti që tentoi të trafikojë 55 klandestinë nga Shqipëria drejt Italisë pas vendimit të Gjykatës së Apelit Vlorë që nxorri nga qelia. Me zbrohorimave e lodhve të gëzimit, thanë se drejtësia u vu në vend për 5 të rinj që sipas tyre janë heronj dhe jo shkelës të ligjit. E para që këta djem ishën heronj dhe kishën shpëtuar jetën e 57 njerëzve. Apeli Vlorës vendosi që Bledar Bufaj, Roland Cani, Ardit Alikaj, Sejfulla Beja, Besmir Mece do të hetojnë në gjendje të lirë për akuzën e shpërdorimit të detyrës gjatë aksionit ku ata shpëtuan 55 klandestinët që mbeten në gomone në mes të detit mbrëmjen e 8 janarit. Nuk kishte të bënde fare me shpërdorimin e detyrës, kishte një operacion humanitar ku 5 djem të shkëlqyer të anijes Bora 116 shpëtuan jetën e 57 emigrantëve. Më herët Gjykata e Vlorës ka lënë në qeli 3 personat e arrestuar për trafikun e drogës 3 ditë më parë kur në Karaburun u kap një gomone me 577 kg kanabis, përmandi Begaj 43 vjeç, Herman Muçaj 27 vjeç dhe Ëngjëllush Mukaj 37 vjeç. Gjykata caktoi 40 ditë arrest në burg, kohë në të cilën prokuroria duhet të dorëzojë prova të tjera. Të ndaluarit akuzohen për trafik ndërkombëtar droge dhe u arrestuan pasi u ndoqën disa orë në det me gomonin e ngarkuar me lëndë narkotike, ku një pjesë ishte në formë çokollate. Policia thotë se ende po punon për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë rrjet të trafikut ndërkombëtar të drogës.